Edhepse teknologjia sot është shumë e avancuar, vetëm pa kilometra larg qendrës së Tiranës, familjet e dora nuk kanë akses në pajisjet moderne për të lehtësuar shërbimet. Mësimi online është një nga problemet me të cilat po përballen prej shumë ditësh tashmë fëmijët në fshat. Ata duhet bëjnë detyra duke përdorur internetin. Mes familjeve që nuk po arrin dot të ndjekin procesin është edhe ajo Ibrahim Hykës në Kashar. Ai e familja e tij prej 6 anëtarësh jetoj në kushte shumë të vështira e aksesi në internet është i pamundur. Po detyrë të bëjnë aty pa internet, pa jo dalin aty ki këmpëshio atje, po shumë vështirësi të mëdha, ajo vështirësi shumë të mëdha. Ata pak a shumë zgjusha e di, si më që kush është jetoj. Asi jo e morëm telefon, a bëne këta, a bëne atë. A i shka këmpëshio dhe i na i ba detyrë dhe e për cjellë më telefon e këmpëshio. Një nga fëmijët Fabio detyrohet të shfrytëzojë internetin e një shoku të klasës për të marrë detyrat e për t'i dërguar ato të plotësuara tek mësuesja. I bëm foto. Shkoj të shoku edhe me internet edhe mi bëm mësuesja të shoku. Një tjetër familje në Kashar përballet me të njëjtin problem. Ina 11 vjeçare thot se nuk ka pasur asnjë komunikim me mësuesa nëpërmjet internetit, por vetëm në telefon. Mam të telefonit nuk kemi telefonet prekura, folje mam të veshit, për shembull mësuesja ka thënë që merrni internet, po ne nuk kemi, i kemi thënë mësuesit dhe mësuesja ka thënë që do të rregullojmë disa gjëra, por thotë edhe unë thotë nuk kam mundësi që të ndihmoj për ndonjë gjë. Mam zërit, thotë mësuesja ke bërë provimin, po e kam bërë, ja them, thuaj pyetjen 1 2 3, ja them pastaj mam të veshit. Zana Jazi është nëna e 3 fëmijëve që jetojnë në fshatin Musheta të Krabës. Ajo është e detyruar të dërgojë djalin tek ta afërmit pasi nuk ka internet. Kam për mësimet, për këto që nuk shkojnë në kopës, nuk është se mësojnë kush e di, po që edhe këto kam, dhe më thonë munges, sidomos për atë që kam klasë 6, është pak problem se s'kam telefon, kur menoj mësim të këtë një shoqe klase që ka. Po me mësuesën, thëtë të marrë disa mësime, po s'kam me që ti marrë, dhe më thonë edhe. Gjyshja sqaron se fëmijët kërkojnë të edukohen si bashkëmoshatarët e tyre, por kushtet ekonomike nuk i lejojnë. Po ku kam bërë shkollën fëmijët, ta i qëjmë kopës. Në qëmë pilat gjasht, po e ne i po hiqë, s'kam i gjithë tjetë, kanë telefonat, i shofin për telefonat, kusht i jep, më shumë s'ti japin, nuk t'i japit me këna me se du telefon s'ka. Po kërkopës, s'ka mu se i me blejë. Ministria e Arsimit ka marrë vendimin për mbylljen e shkollave në datën 11 mars, e prej asaj kohe mësimi zhvillohet online.